Me analizën në ndimon zotin Samineza, mirë mbrëma dhe mirë se vini. Mirë mbrëma. Dhe zotin Ben Andoni, mirë mbrëma, faleminderit që jeni këtu. Mirë mbrëma. Zotin Çollaku, jemi në një moment konkret të një zhvillimi tjetër brenda Partisë Demokratike. Paloka dhe Gazmend Bardhi, të mandatuar për të negociuar me qëllim daljen e një kandidatit për bashkët në zgjedhjet e ardhshme lokale dhe natyrisht një koshum edhe bashkimin e demokratëve. Në gjykimin tuaj, a ka vërtet sinqeritet për të ulur dhe për të biseduar këtë herë? Po tjetër që ka të paktën se secili flet për vete ose për të paktën për një grup njerëzish që i nje, apo që mund të garantoj. Pa tjetër ka ftesa, është një ftesë e sinqert, mendoj se vjen nga një nevojë sinqert, nga një reflektim e sinqert. Unë jam një ndër deputetët që para se të mbrijen e këtë vendim të grupit parlamentar të PD-s për të mandatuar zotin Bardhi për të eksploruar mundësit e një paraqitjet për bashkët në zgjedhjet lokale. Jam një ndër deputetët që e kam ngritur këtë shqetësim. Dhe nuk është si një persiatje filozofike i mia, është nga një konstatim real në teren. Unë vi nga qargu i Dibrës, deputeti qargu i Dibrës, aty qoftë në Matë, qoftë në Peshkopi, ne kemi shanse jashtëzakonisht larta për të fituar bashkitë. Reflektimi është se në 6 mars, në të paktën në patë zgjedhje edhe në Peshkopi, për bashkinë e Peshkopisë. Dhe e dini si u ndan palët. Ne kandiduam, ne dolëm me dy kandidat, njëri për PD-n zyrtarit themi, tjetëri për foltorin atë kohë plus LSI-n, dhe palët u ndan. Kandidati zyrtar mori 4900 vota dhe kandidati i foltorit plus LSI mori 4930 vota. A kuptoni çfarë ndarje drastike? Dhe në shtesë të kësaj, të dyja palët, vota e Partisë Demokratike në raport me votën e marrë nga Partia Demokratike në 25 prill në qytetin e Peshkopisë, i mungonin për te këtyre të ndarave, i mungonin që kanë ndërtuar në shtëpi mbi 7000 vota të tjera. Nuk e din, në mund të kishte leksion më të mirë se ky për Partinë Demokratike. Eksakt. Pra, kërkesa ime, insistimi ime, kam 2-3 javë që e them, dhe kam thënë për herë, në fakt, vjen nga ky realitet. Mua njerëzit, demokratët tanë, dhe ata të foltores janë coptuar për mua në fushat, dhe këta që mbështeten linjën zyrtare, se unë ndan një rithemelimi, athemelimi, dhe këta unë coptuan për mua fushat dhe për kolekte mi, është e pa drejt që ne të prodhojmë, kjo ndarje të prodhoj një disfatë të tyre, kur kanë dhe realisht mundësi të fitojnë bashkitë, si që është rasti Peshkopisë, si që është rasti Matit, bashkia Klosit, po pse jo dhe Bulqisa. Pra, unë të shqetësime kam akut sepse më vjen nga gjendje që shofë në teren. Është realisht e mundshme të fitojnë ato bashki. Realisht në 6 mars, ju a tha shifra si undan me thik, gjysëm për gjysëm, një 7000 votus të tjerë që 25 pilla këshin votuar, as nuk dolen farandje edhe në shpit, të demotivuar, sigurisht, nga këtë konflikt, atër është irracionale, është gati tragjike që ne të prodhojmë të mos të lexojmë këtë situatë dhe të mos gjejmë të eksplorojmë çdo lloj mundësie që të shërohet kjo situatë, që do dilet me kandidat. Dhe unë mendoj ta them këtë fjalë sepse pas debati do zgjerohet. Dhe unë mendoj kjo është gjëja më e thjeshtë. Ju më thatë sepse në koment thatë në e sinqert apo jo. Është gjëja më e thjeshtë për të verifikuar nëse e sinqert apo jo. Formula që ju kam thënë dhe kolegëve të një grup parlamentar, por që ju a them publikisht dhe miqve të mi këte nga rithemelimi, se kemi 30 vjet që punojmë jetojmë bashkë, dhe po e them hapur këtu. Është formula më e thjeshtë në botë. Një, Tirana nga qendra, asnjë nga këta nga ne, eksponentët e qendrës, të mos ndërhyjnë në zgjedhjet e tyre, le t'i lëmë ata njerëz në bazë të gjejnë një emër i cili ka mundësit, potencialet që të fitojë bashkitë, Peshkopin, Mat, Klos, Bulqis, por dhe në gjithë Shqipërinë, dhe kush do të jetë në formatin zyrtar këtu, qoftë një rapal, qoftë tjetër dy bashk, të certifikojnë si kandidatin e vetëm të Partisë Demokratike. Nuk ka asnjë lloj rëndësie se nga vjen ky emër. Rëndësia ka që ata atje, pa ndërhyrjen tonë, pa matematikat tona, pa lojrat tona, që të vej timin se pasen më japin votën tri antar kryesie, apo të mbëj deputet, pa këtë logari, sepse kjo logari i ngatron njerëzit posh, pa këtë logari, njerëzit shkojnë ta zgjedhin vetë, një antar një votë, si ta mendojnë ta bëjnë, dhe këtu të sjellin vetëm një emër, dhe një emër të ketë detyrimin cila do palë, përvejson zyrtarisht Partinë Demokratike, ta regjistroj si kandidatin e vetëm Partisë Demokratike. Është e vetëmja rrugë për të fituar mundësit bashkit ku ne kemi. Çdo formulë tjetër është iluzion.
Jo, pa qëllim ju pyeta në është e sinqer, sepse që është e domozdoshme dhe është nevoj, besoj se është e padiskutueshme, dhe kjo jo vetëm për demokratët. Megjithatë, me këtë lëvizje, kur keni mandatuar Bardhin për bisedime apo negociata, le t'i quajmë si të donim, i bie që keni njohur edhe faktorin Berisha në Partinë Demokratike, me gjithë problematikën e non gratës me cilën disi keni luftuar në vitin që po lëm pas. Jo, kjo nuk është matematike, çështja e Zotit Berisha dhe cilësimi ti non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në çështje jashtë kësaj historie, ne flasim për strukturat tona, flasim për njerëzit tonë të ndarë. Këtu ka një keq kuptim të mbase të stimuluar, kuptohet me interes politik, por mbase ndonjëherë të neglizhuar. Nuk është çështja se është grupi parlamentar i Partisë Demokratike i ndarë. Në të gjithë strukturën e Partisë Demokratike, në të gjithë, e flas me garanci, në të gjithë Republikën, PD-ja e 25 prillit është që nga kreu, që nga kryesia qendrore këtu, deri te seksioni më fundit e ndarë. Ne jemi parti me dy struktura. Ne kemi dy kryesi qendrore, ne kemi dy këshilla kombëtar, ne kemi dy forume gruash, ne kemi dy forume rinore, ne kemi dy, në çdo de kemi nga dy kryesi, çdo seksion ka nga dy grupe të ndara, ka një zonë që ka një rapal 90% e 30%, ka një zonë që janë gjysë për gjysë, ka që ka raporte ndryshme, por nuk ka asë një seksion të vetëm të Partisë Demokratike në gjithë territorin që është e plot struktura si që jetë pakten para 25 prillit. Dhe pikërisht këtë po themi, që kjo të mos ndodhë, që kjo garë, kjo luftë civile brenda nesh që e duam një rapal tjetë kryesi, tjetë rapal tjetë kryesi, të mos shkoj me faturën e humbjes të atyre njerëzve tonë në bazë, duhet që ne të ndalojmë këtë debat, të ketë një detan në këtë debat, ose të zgjidhim në rase mundemi, por nuk besoj që zgjidhet shpejt, të paktën të mos penalizojmë dështimin e njerëzve në zgjidhjet lokale. Dhe po them, formula ime është pa ndërhyrë Tirana fare. Le të zgjidhin ata një emër, të gjitha palët bashkë. Duket sikur këtë e shihni si një sëmundje të vjetër, një pikë të dobët të Partisë Demokratike. Mundet të jetë kështu. Mundet të jetë kështu, por nuk kemi kohë. Nëse vini në duke dhe e shihni si kaq të domosdoshme. Po nuk kemi kohë. Është fatale, është fatale që ne të harxojmë këto kohë, këtë muaj, dhe të shkojmë në zgjedhje lokale me formatin e 6 marsit apo formatet tjera që janë pak a shumë e njëta gjë. Pra, thelbi fitore së opozitës garantohet nga bashkimi i strukturave të Partisë Demokratike në gjithë territorin e vendit, jo vetëm deputetët në sallë, por dhe ata në fshatin më të fundit që janë të ndarë, coptuar. Njëra pali thotë ti je foltorist, tjetra pali thotë ti je bashist. Zoti Çollaku, dhe 10 veta janë me fshat dhe zgjidhin njëri tjetrin. Që jeni nga të vetmit koleg demokrat që ne ju kemi pasur këtë ditë në studio që flisin ndoshta kaq sinqerisht, duke e pranuar që po e vërtet, Partia Demokratike është ndarë në dysh, ka pal, ka grupe, madje është ndarë edhe në bosht. Kolegët tuaj së fundmi kanë filluar të heqin nga fjalori publik edhe përdorimi politik çështjen e palëve dhe grupeve. Nuk e di se pse. Më lejo ta them dhe këtë konstatim të sinqert. Të garantoj që ky konflikt është më i thellë atje në bazë sa te ne këtu në qendër. Deputetët e miqtë e mi që janë deri themelimi dhe ne tjerët këtej në kafet e parlamentit takohemi, pim kafe, bëjmë dhe shaka, hanë në i drejk. Ata militantët tonë, ata mbështetësit tonë në bazë, ata janë të ndarë, ne i kemi ndarë, foltoria dhe ne bashkë, i kemi ndarë në mënyrë të papajtushme deri më sot. Sepse nxitëm i përdorëm për sherrët tona këtu sipër. Ata tani edhe në rastin e këtu dalin bashk, ata prapë do mbajnë natet, sherrët, fyerjet, luftrat, ato partizanllëqjet e vogla me njëri tjetrin. Nuk kishte pse. Nuk kishte pse vijoni disi tjeni bashk, edhe negocioni. Nuk kishte pse ta çonim të konflikt deri në qelizën e fundit. Dhe prandaj ju them, formula është jo ti riedukojmë, sepse unë e di që nuk bëhet për një ditë. Çfarë është bër konflikt, konflikti do mbetet. Por ka një formulë inteligjente, shumë të thjeshtë dhe shumë sinqertë ju e that. Të zgjedhin të bëhen ata bashk. Kush ka emrin në listën e Partisë Demokratike të mblidhet, të caktojnë një emër dhe mbiemër fitues, kandidat fitues për në bashkin XY në gjithë Shqipërinë, dhe kush do të jetë në qendër, pavarësisht si jemi sherrët tona, kush është një kryesi ligjshme apo paligjshme, të ketë detyrimin ti regjistroj dhe ti mbështes si kandidatët e vetëm Partisë Demokratike. Kjo është e vetmja rrugë që e çon PD-n drejt fitores.